sot në Bruxelles ka vazhduar rundi i ri dialogu ndërmjet negociatorëve kryesor të Beogradit dhe Prishtinës Petar Petković dhe Besnik Bislimit i cili do të ndërmjetësohet nga përfaqësuesi special i Bashkisë Europiane në dialog Miroslav Lajçak. Sipas njoftimeve nga burimet europiane, temat kryesore të bisedimeve të sotme janë formimi i asociacionit të komunave serbe, zbatimi deklaratës për personat e pagjetur, zbatimi marrëveshjes së Ohrit dhe situata në veri të Kosovës pas zgjedhjeve të fundit lokale. Për Beogradin, tema më rëndësishme e takimit është formimi i asociacionit të komunave serbe bazuar në marrëveshjet e arritura në vitin 2013 dhe 2015, ndërsa ndërmjetësi europian në dialog Lajçak vlerësoi se diskutimi për asociacionin e komunave serbe është thelbësor për vazhdimin e dialogut. Ky proces është çështje ekzistenciale për dialog sepse pa marrëveshje për statutin dhe formimin e asociacionit të komunave serbe nuk do të ketë marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, ka theksuar ai para takimit të sotëm. Ai vlerësoi se është e nevojshme të tejkalohen dallimet e mëdha ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës për asociacionin e komunave serbe përmes negociatorëve që do të bazohen në marrëveshjet e mëparshme nga dialogu, dokumentet relevante dhe të frymëzohen nga shembujt ekzistues nga praktika europiane. Vajza e cile u plagos rënd nga të shtënat masive në shkollën fillore Vladislav Ribnikar me 3 maj ka ndërruar jetë në klinikin e fëmijëve në Tirshova me ngjesin e sotëm, konfirmoi Ministria Shëndetësisë për Radio Televizionin e Serbisë duke e quar numrin e viktimave të këti krimi monstrum në 10. Si që njëftoj Ministria Shëndetësisë pacientja e cila po trajtohej në klinike në universitare të fëmive në Tirshov me lëndime të rënda në kokë të rrezikshme për jetën ka ndërruar jetë me ngjesin e sotën pavarësisht ndërhyrjes urgjente, kirurgjale dhe të gjitha masave të trajtimit intensiv. Ministja Shëndetësisë Danica Gruqi shprehu ngushëllimet e saj të sinqerta familjes së vajzës në emër të saj dhe në emër të Ministrisë së Shëndetësisë. Gjykata themelore në Prishtinë ka vazhduar edhe për 2 muaj masën e paraburgimit ndaj Slađan Trajkovićit nga Mitrovica e Veriut, i cili akuzohet se ka kryer krimet e luftës kundër popullatës civile. Mbrojtësi i Trajkovićit, avokati Dejan Vasić, ka thënë për Kosova Online se ai si mbrojtësi i tij ende nuk është i përfshirë në veprimet e prokurorisë edhe pse disa herë është ankuar për një qëndrim të tillë të prokurorisë. Është muaj i gjashtë që kur Slađani është në paraburgim dhe unë si mbrojtës i tij nuk jam ftuar të marr pjesë në procedurën hetimore. Prokurori po merr në pyetje dëshmitarët pa ftuar klientin tim apo mua për të marr pjesë në ato procedura. Kjo në mënyrë të rëndë shkel dispozitat e ligjit dhe në mënyrë të njëanshme anulon të drejtat e mbrojtjes, ka thënë Vasić dhe ka thënë se nesër do të ankohet në gjykatën kushtetuese në Prishtinë me ankesë për këto shkelje të ligjit. Ndër të tjera e theksoj se do të kërkoj përjashtimin e ushtrusit e detyres në këtë proces. I dërguar i posaçëm i qeverisë gjermane Manuel Sarrazin në një intervistë për gazetën gjermane Welt ka thënë se zbatimi i obligimeve nga marrëveshjet e nënshkruara dhe zbatimi i plotë i tyre do të jetë një mundësi historike për përparim të dukshëm në procesin e dialogut ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës. Disa javë më parë të dyja palët ranë dakord për një marrëveshje të rëndësishme bazë dhe zbatimin e saj. Nëse ne mund t'i bëjmë të dyja palët të angazhohen realisht për zbatimin, tani do të kemi një mundësi historike për të bërë përparim të rëndësishëm. Unë jam endi i bindur se mund t'a bëjmë këtë, tha Sarrazin. Kur është fjala për asociacionin e komunave serbe, i dërguar i posaçëm i qeverisë gjermane për Ballkanin Perëndimor, tha se konceptet tani janë në trojezë për herë të parë. Për herë të parë ka koncepte në tavolinë se si mund të pajtohen interesat serbe dhe aftësia e Kosovës për të vepruar si shtet. Deri me tani ky ka qenë gjithmonë një diskutim teorik, nëse arrin të hyjë në një proces pozitiv dhe të ndërtojmë besim të ndërsjell se ne vërtet dëshirojmë një zgjidhje, atëherë mund të shkojmë shumë përpara, ka thënë ai.
Shefi i zyrës së bashkisë europiane në Kosovë, Tomas Sunjogi, ka bërë thirrje Beogradit dhe Prishtinës që marrëveshjen e Ohrit ta zbatojnë pa vendosur kushtet, sepse në të kundërt, sipas tij, mosbatimi i saj do të ketë pasoja për palët. Me këtë marrëveshje, Kosova është përkushtuar që të fillojë procesin e themelimit të asociacionit të komunave serbe, edhe Serbia duhet të përmbush detyrimet e saja. Ne presim që ata mos kundërshtojnë antarësimin e Kosovës në organizatat ndërkombëtare dhe të njohin dokumentet e Kosovës që hyrin në fuqi me deklaratën e Borrellit të 18 marsit, tha Sunjog. Bazuar në 99% të votave të përpunuar në garën për presidentin e Turqisë, kreu aktual i shtetit Recep Tayyip Erdogan fitoi 29.42 të votave. Kandidati kryesor i opozitës Kemal Kılıçdaroğlu fitoi 44.95%, ndërsa i treti Sinan Ogan mori mbështetjen e 5.2% të votuesve, shkruan Hurriyet Turk. Në zgjedhjet presidenciale, qytetarët turqë nga Kosova votuan për koalicionin Alianca Popullore dhe kandidatin e saj për president Recep Tayyip Erdogan, transmeton Gazeta Express. Erdogan ka marrë 55.14% të votave nga Kosova, tregojnë rezultatet para prake, ndërsa Kılıçdaroğlu ka fituar 35.23% të votave. Si pas këtyre rezultateve para prake, rundi i dytë i zgjedhje presidenciale gjithnjë është me i sigurt i cili do të caktohet më vonë. Në të njëjtën kohë në Turqi u mbajtën zgjedhjet parlamentare ku Partia për Drejtësi dhe Zhvillim e presidentit aktual Recep Tayyip Erdogan fitoi 35.49% të votave, ndërsa Partia Popullore Republikane e Kılıçdaroğlu fitoi 25.37%. Moti sot do të jetë kryesisht i vranet me reshjet e kohë paskohës me shiu. Temperatura me lartë e ditës do të sillet nga 17 deri në 22 gradë Celsius.